Koronavirusi nuk ka vënë në vështirësi vetëm ato biznese që aktiviteti i tyre është pezulluar, por edhe ato që janë në punë. Një ndër bizneset e vogla më të prekura janë ato të serviseve të automjeteve. Pavarësisht se qeveria shqiptare autorizoi lejimin e punës së biznesit të vogël, kryesisht atyre të serviseve dhe komisterive, sërish këta të fundit shprehen se janë duke kaluar ditët më të vështira të punës së tyre. Hasan Nuri është mekanik dhe disponon një servis ku ka të punësuar edhe 7 mekanik të tjerë. Ai thotë se fasha orarit e lejuar nuk është e mjaftueshme dhe ata janë duke përballur me rënje drastike të klientëve. Kemi pas shumë pak lëvizje makinash, se të orarin që kanë vënë to, është shumë orari keq për ne, se në orën 8 fillojnë punë edhe deri në 1. Ne s'kemi fare lëvizje. As ditët në vijim nuk duken shpresëdhënëse për ta, pasi siç thot ai, nëse kjo situatë vazhdon kështu, falimenti është i pashmangshëm. Dhe vi kohë që ta mjullë fare, që po vazhdoj këshu. Dhe vi ta mjullë fare si punë. E njëta situatë është edhe për gomisterit, edhe pse kryeministri bëri me dije se nga hëna do të ketë orare më të zgjatura për bizneset, sërish lëvizja automjeteve do t'jetë e kufizuar, gjë që do të thotë se vështirësit për biznesin e vogël do të vijojnë. Këto biznese janë të përjashtuar nga kategoria e përfitimit të asaj që njihet si pag lufte.